Dhe Arbian Mazniku, që ikën nga nënkryetari i bashkisë të Tiranës, duhet të thënë se kemi një shkrirje të një ministrie pa portofol, siç është ajo e Ministria e Shtetit për Shërbimet dhe Standardet, e drejtuar nga Milva Ekonomi, shkrihet dhe kemi krijimin e një ministrie tjetër po pa portofol, që do ta drejtojë zoti Mazniku, Ministria për Pushtetin Vendor. Zoti Rama teksa i shpjegoi, tha se ka lindur nevoja për bashkëpunimin më tepër midis dy pushteteve, atij qendror dhe lokal, e në këto kushte do duhet dhe ka lindur nevoja e krijimit dhe ngritjes së një ministrie të shtetit për pikërisht pushtetin lokal, të cilën do e drejtojë zoti Mazniku. Okej, okay, dhe Delina Ibrahimaj ka marr postin e Edona Bilalit, apo jo, ministre Edona, e shtetit për sipërmarrjen. Po, Edona Bilali nuk do të jetë më ministra e shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit, por do të jetë Delina Ibrahimaj, e cila nga Ministria e Financave shkon në një ministri pa portofol. Eksiola, dhe një pyetje të fundit. E quajmë të mbyllur kapitullin e ndryshimeve në qeveri me këtë lëvizje që bëri Rama sot? Do të mbetet për të parë, pasi asgjë nuk është e prerë, do të jetë kryeministri Rama ndoshta në vazhdimsi, i cili do të gjykojë ose jo, por të paktën dy vitet e fundit kanë treguar se lëvizjet kanë qenë të pakta. Asamblea ditës së sotme më ka sjellë në vëmendje asamblenë fundit të 2018-s, ku ka patur 5 apo 6 lëvizje dhe pikërisht kjo asamble ka shërbyer për të pasur numrin më të madh, thuajse 40% afërsisht të kabinetit qeveritar, i cili ka lëvizur.